Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Dersën e fundit falem për një prej rregullave madhështore të duas, dhe që tham njëkohësisht është gjithashtu prej shkaqeve madhore që duaja të marrë përgjigje. Pra duaja të pranohet te Allah subhanahu wa taala. E kjo ishte ngritja e duarve. Pa që gjatë lutjeve tona mi ngrit durt e me lutë Allah subhanahu wa taala këtë formë. Po ashtu tham që duaja do të bëhet me përgjërim, po me kërkesë të vazhdueshme ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe duke llogarit veten që je i varfër, je nevojtar dhe ki shumë nevojë për Allahun subhanahu wa taala. Dhe përmendëm disa prej haditheve që janë saksuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që tregojnë për këtë gjë. Edhe madje tham që kjo është një çështje që hadithet që flasin rreth saj janë mutawatira. Po kanë ardhur në formë mutawatira, po nuk ka kurfar dyshimi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ngrit durt gjatë duas. Dhe i përmendëm disa prej formave të ngritjes duarve. Ja tham që ngritja e duarve gjatë duas dallon në varësi të llojit të duas. Nëse duaja është lutje e vazhdueshme, pra që e lutë Allahun subhanahu wa taala që është me këmbgulje, kërkon shumë prej Allahut subhanahu wa taala një gjë, edhe do thotë është ka të bëjë me një situatë e cila do thotë është gjendje vështirë e kështu me radhë, skamje e madhe, atë duart ngriten në drejtim të qiellit, derisa njeriu të shihet pjesa në sqetullave. Dhe nëse duaja është dua do thot normale ose dua përgjithshme që shelusim ne zakonisht Allahun subhanahu wa taala, atëherë duart ngriten të bashkuara në nivel me supët. Edhe shuplakat do të jenë do thot në drejtim të qiellit. E nëse duaja është dua istikfarit, pra kërkimit faljes, madhrimit, lavdërimit ndaj Allahut subhanahu wa taala, atëherë ngritet gishti tregues i dorës djathtë. Mirë, po këto kemi një hadith prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që transmetojnë Buhariu dhe Muslimi prej Anas ibn Malikut radhiyallahu anhu, i cili thotë: "Kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yarfa'u yadayhi fi shay'in min du'aihi illa fil istisqa." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në asnjë prej lutjeve të tij nuk e ngritte duart përveç kur kërkonte prej Allahut me lëshu shi. Prandaj disa dietar duke u bazuar këtë hadith, duke punuar me këtë hadith të Enesit radhiyallahu anhu, ka thonë që ngritja e duarve është e lehtëshme vetëm kur duaja ka të bëjë me kërkimin e lëshimit të shiut, pra me kërku prej Allahut, me lutë Allahun që më na lëshu shi. Ndërsa për lutje tjera, atëherë nuk është e lehtëshme që ngriten duart. Mirë, e vërteta është se ky hadith i kundërshton hadithet e shumta që kemi përmendur dersën e kaluar, e që tregojnë se ngritja e duarve është e lehtëshme në Islam. Për këtë arsye Sheikhul Islami, pra gjatë duas, për këtë arsye Sheikhul Islami ibn Taymiyyah Allahu mëshiroj thotë mos sahihu ar-raf'u mutlaqan. E vërteta është se duart ngriten sa që njeriu bën do. Fakat tawatara fi sihah. Edhe thotë ka ardhur në hadithe të sakta në mënyrë mutawatira që pejgamberi ka ngrit durt. Për shembull, e kemi përmendur në dersën e kaluar, Sheikhul Islami përmend këto hadithin kur Tufejli ibn Amr radhiyallahu anhu pejgamberi e ka dërguar te fisi i tij që mi thirr në Islam, ai u shkruaj te pejgamberi sa më ka thonë që nuk po mbinden ata, ka refuzojnë thirrjen, s'pe pranojnë Islamin, lutë Allahun kundër tyre. Atëherë thot fastaqbala al-qiblata wa rafa'a yadayhi, pejgamberi u kthy ka kibla dhe i ka ngrit durt, edhe ka le Allahumma hdi dausan wa'ti bihim, o Allah uzoje fisin Daus, pra fisin e Tufejlit, edhe sill me gjithë pra në Medinë si musliman të nështruar ndaj Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu në Sahih transmetohet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u lut për Abu Amirin radhiyallahu anhu i ka ngrit durt. Edhe Aisha radhiyallahu anha tregon se pejgamberi sa kur u lut për banorët ose dvarrosurit në varrezën Bekia, thotë rafa yadayhi thalatha marrat, i ka ngrit durt 3 herë duke u lut për ta. Pra jo vetëm një herë, mirë po 3 herë u lut për ata që janë varrosur në Beki. Këtë hadith e transmeton Muslimi. Po ashtu në Muslim
e kem hadithin që thot annahu rafa'a yadayhi fa qala ummati ummati. Pejgamberi ka ngrit durt edhe ka lutur Allah, ka thënë Allah ummetin tim, pra falë ummetin tim. E kështu më radh. Edhe në fund hadithit Allah subhanahu wa taala ka përgjigj. Edhe ka thënë qala Allahu ta'ala inna sanurdika fi ummatik wa la nasu'uk. Ne kena me të bëjë ty me kanë i kënaqur me ummetin ton, pra ditën e kiametit. Me pas pasues shumë. Edhe do thotë nuk në ummetin ton nuk kemi pa gjëra ose pi ummetit ton nuk kemi pa në ditën e kiametit gjëra që të bëjnë muni keq. Po ashtu e dim, do thotë në ngjarjen ose betejën e Bedrit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka pa mushrikët të idhujtar që kanë ardhur me luftu muslimanët, i kanë ngrit durt lart. Edhe e ka thirr, do thotë e ka lutur Allah subhanahu wa taala me zot lart. Thot fa ma zala yahtifu bi rabbih maddan yadayhi. E ka lutur vazhdimisht Allahun subhanahu wa taala me zë të lartë për pejgamberin kundër mushrikëve. Edhe thotë i ka ngrit duart shumë, do thotë drejtim qiellit, sa më lart, kjo është aty në gjendje të vështira kur do të ngritën duart lart qiellit. Hatta saqata ridauhu an mankibi, derisa thot rroba që kishte mbi krahët i ra poshtë, pa duke ngrit duar shumë lart, ai rroba që ka pas mbi krahët e tij i ka ra në tokë. Po ashtu në hadithin e Qais ibn Sa'dit thot radiallahu anhuma thot rafa yadayhi wa huwa yaqulu Allahumma ij'al salataka wa rahmataka ala ali Sa'd ibn Ubad. Pejgamberi thot i ka ngrit durt dhe është lut, ka thënë o Allah, dërgoj salavatet edhe mëshirën tënde mbi familjen e Sa'd ibn Ubadës. Dhe kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dërguar Aliun radhiyallahu anhu në kryet në një ushtrie, thot farafa yadayhi, mase e ka nis ushtrin, i ka ngrit dur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka qala Allahumma la tumitni hatta turiyani Aliyan. O Allah, mos ma merr shpirtin derisa ta shoh edhe një herë Aliun po të kthehet. Po ashtu është transmetuar do thonë sa në hadithet sakta që pejgamberi në duan e kunutit i ka ngrit durt. Por këto ishin argumentet që i sjell Sheikhul Islam Ibn Taymija për me tregu se kjo gjë është e lehtëshme. Pastaj kur flet për hadithin e Enesit që e përmend në fillim dersit, që thot pejgamberi nuk i ka ngrit durt, veç se në duan e istisqas, thot wal jam'u bayna hadithi Anas wa أنس هذا وسائر الحديث ما قاله طوائف من العلماء وهو أن أنس ذكر الرفع الشديد الذي يرى فيه بياض إبطيه وينحني فيه بدنه. Harmonizimi mes këtyre haditheve, në cilat po thuhet se pejgamberi ka ngrit durt edhe hadithit të Enesit, që po kuptohet se nuk i ka ngrit veç se në istisqa, pra në dorën e lëshimit të shiit, është çysh kanë thënë një grup i madh i dietarëve që Enes e ka pas për qëllim që kjo ngritja e madhe do të më ngrit durt lart shumë derisa të shihet, do thotë barësia në sqetullave, këtë formë pejgamberi nuk e ka vepruar në istisqa. Do këtë gjë ka mohuar Enes, pra vetëm këtë formë pejgamberi ose në këtë mënyrë nuk i ka ngrit durt përveç se në istisqa. Po në dorën e kërkimit të shiut. Po thot, më ngrit duhet ashtë lërë, so sheshin në shtien, pra kjo pjesë në sqetullave, edhe do thot, edhe madje edhe trupi krysët pak, do të lakohet, aq shumë që i ka ngrit duhet pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot, wa hadha alladhi samahu ibn Abbas al-ibtihal. Thot, kjo është ajo formë doas që Ibn Abbas radhiyallahu anhu, që kemi me përmend derisa ne kaluam me ka thujt ibtihal, pra doa me përgjërim, doa me këmbgulje, cilën pra një gjë e kërkon shumë prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe lut këtë formë. Fa ja'ala al-maratib thalathan. Prandaj thot Ibn Abbas na ka treguar se nivelet e duas ose llojet e duas, shkallët e duas janë 3. Al-isharatu bi isba'in wahidin, kama kana yaf'alu fi yawm al-jum'ati 'ala al-minbar. E para është me bë dua duke ngrit gishtin tregues, siç ka vepruar pejgamberi kur ka qenë në minbar duke marrë hutbën e xumës. Wa thaniyatu al-mas'alatu wa huwa an yaj'ala yadayhi hadwan min kabih. Atë dyta është kur e ka lutur Allah subhanahu taala me dua të përgjithshme. Që sa në fillim dersit, ajo është thot mi ngrit durt në nivel me supët. Kema fi akthar al-ahadith. Siç është transmetuar thot në shumicën e haditheve. Wa thalithatu al-ibtihalu wa huwa alladhi dhakarahu Anas. Edhe treta pra është kjo al-ibtihal, me lutë Allah subhanahu taala me një lutje të madhe, pra një gjë shumë të rëndësishme.
edhe mi ngrit, pra thot, kjo është për qëllim që e ka përmenë Enesin këtë hadith. Thot, po lihadha kale kana yarfa'u yadayhi hatta yura bayada ibtayh. Pra këtë arsye thot Enesi kur e ka shpjegu këto, e ka shëruar me tutje, ka thonë që beson i ka ngrit durr derisa ju ka po kjo ngjyra e bardhës e bardhësia në sqetulla. Wa hadha ar-raf'u idha ishtadda kana butunu yadayhi mimma yali wajhahu wal ardha wa dhuhuruhuma mimma yali as-sama. Thot kjo ngritje e durrëve, do thot kur njeriu i ngrit shumë durr në këto raste, po që është rasti me lshushi ose mu lut kundër armikëve, kështu më radh, thot aq shumë ngritën durr sa që shpinat e duarve janë drejtim qiellit. Kurse do të thonë brendësia e durrëve është në drejtim të tokës ose në drejtim të fytyrës. I ngrit durr kështu lart shumë. Thot wa yu'ayyidu hadha at-ta'wil التأويل ما روى أبو داود في مراسيله من حديث أبي أيوب سليمان بن موسى الدمشقي رحمه الله قال لم يحفظ من رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه رفع يديه الرفع كله إلا في 3 مواتب. Thot këtë interpretim ose këtë harmonizim të haditheve, këtë bashkim të haditheve ndihmon edhe hadithin cilën ose atherin cilën e transmeton Abu Daudi prej Abu Ayub Suleiman ibn Musa, i cili thot nuk mbahet men ose nuk është transmetohet për pejgamberin sa që i ka ngrit durrt kështu lart shumë përveç se në 3 raste ose në 3 vende. El istisqa, kur është lut me ka lut Allahun me lshushin, wal istighsar, edhe kur e ka lut Allahun me ndihmu kundër armikut. Wa ashiyat Arafa, edhe në mbrëmjen ose në fundin e ditës të Arafatit, pak para se me premtu tjetër. Thumma kana ba'du raf'an duna raf'. Thot në raste tjera pejgamberi nuk i ka ngrit kaq lart durrt, po i ka ngrit më pak. Pastaj shol Islami gjithashtu thot wa kad yakunu Anas radiyallahu anhu arada bir raf'i 'ala al-minbar yawm al-jum'ah kama fi Muslim wa ghayrihi annahu kana la yazidu 'ala an yarfa'a isba'ahu al-musabbiha. Në mënyrë tjetër thot e harmonizimit këtyre haditheve është që Enesi për qëllim e ka pas se pejgamberi do thot nuk i ka ngrit durrt për me kërku me lshu shiun përveç se po kur është fjala kur e ka do thot gjatë hutbes në xhumë. Po Enesi kur e ka mohu që pejgamberi nuk i ka ngrit durrt kur u lut, për qëllim e ka pas kur u lut në hutbe. Nuk i ka ngrit durrt përveç në istisqa. Po kur ka kërku me lshu shi. Në raste tjera tregon pra vazhdon hadithi që është Enesit të Muslimi ka thonë që pejgamberi nuk e ka ngrit ose nuk e ka lutur Allahu subhanahu wa taala ndryshe veç se duke ngrit gishtin tregus. Pra për hutbë është fjalë. Pra Enesi nuk e ka pas për qëllim në jetën e përditshme pejgamberi nuk i ka ngrit durrt. Mirë po në gjatë ligjëratës ose hutbes të ditës xumë. Kur u lut pejgamberi nuk i ka ngrit durrt, përveç kur është lut për istisqa. Edhe pasaj vazhdon Sheikhul Islami thotë wa fi hadhihi al-mas'alati qawlani huma wajhani fi madhhab al-Imam Ahmad yani fi rafi al-khatib yadayhi qila yustahab qala ibn Aqil wa qila la bal yukrah wa huwa sah. Atë pse përkat kësaj meseles fundit, pra që me ngrit durrt, alejohet me ngrit durrt gjatë lutjes në hutbe, ka mos pajtime mes dietarëve. Thotë edhe vetë medhhebi Imam Ahmedit janë 2 mendime. Pra Ibn Aqili ka thonë që lejohet, është e preferuar që imami kur të lutet mi ngrit durr në hutbe, thotë të tjerë kanë thonë që jo, është e urryer dhe nuk lejohet, thotë edhe kjo është më e saktë. Edhe Hafidh ibn Hajeri Allahu mëshiroft kur e bën harmonizimin e bashkimin mes hadithit të Enesit dhe haditheve të tjera që tregojnë se është e lehtëshme ngritën durr gjatë duas, thotë لكن جمع بينه وبين أحاديث الباب وما في معناها بأن المنفية صفة خاصة لا أصل الرفع. Thot dietarët kanë bashku ose kanë harmonizuar mes këtyre haditheve, pra mes haditheve të Enesit dhe haditheve që legjësojnë këtë gjë, duke treguar se forma e cila mohohet, është mohuar në hadithin e Enesit është një formë e veçantë. Jo ngritja në origjinë. Pra ngritja në esencë në origjinë është e lishme, mirë po fjala është për një ngritje të veçantë duarve. Këto e ka mohuar Enesi. Fa inna ar-raf'a fi al-istisqa yukhalifu ghayrahu bil mubalagha ila an tasira al-yadan fi hadhb al-wajh mathalan wa fi du'a ila hadhb al-mankibayn.
Thot nga se ngritja e duarve gjatë lutjes që bëhet për me kërku me lëshushin, thot dallon për ngritjes duarve kur njeriu lutet, do thonë me lutje zakonshme, që e lut Allah subhanahu wa taala, me lutje të përditshme. Nga se thot në istisqa duhet ngriten lart, për shembull thot ngriten shumë sa që shuplaka drejton ka fytyra, që sa më lart. Kurse thot lutje tjera, do thot shkojnë vetëm deri te niveli i supeve. ولا يعكر على ذلك أنه ثبت في كل منهما حتى يرى بياض إبطيه. Mirë po, sot këto është edhe një meselë tjetër, se për dy format, pra sigur kur është lut pejgamberi për istisqa ose në lutje tjera të rëndomta zakonshme, është pohu që pejgamberi i ka ngrit dur derisa i ka pa bardhësia në sqetull. Mirë po, thotë kjo nuk e kundërshton ato që e tha më lart. Pse? Thot bel yujma'u bi an takuna ru'yatu al-bayad fi al-istisqa ablagha minha fi ghayrihi. Gjasa thot prap mundum këtu me harmonizuar me thonë që kur është pa bardhësia në sqetull atë pensum në gjatë lutjes së istisqa, kjo pamje ose zbulimi i kësaj pjese ka qenë shumë më i madh se sa do thot kur është lut me lutje zakonshme. Po ju ka pa kjo pjesë mirë po më pak. Wa imma anna al-kafayn fi al-istisqa yaliyan al-ardh wa fi ad-du'a yaliyan as-sama. Ose mundu më thotë që dallimi mes tyre dy ngritjeve është se gjatë istisqas, pra shuplakat kthehen çështja më lart ka toka, kur ngriten ka toka, do të thonë kur ngriten duart, kurse gjatë duas zakonshme, pra shuplakat kthehen ka qiell. Edhe mundhiriu, Allahu më thotë, po vazhdon Ibn Hajar për më thotë mundhiriu ka thonë wa bi taqdiri ta'addur al-jam' fi janib al-ithbat arjah. Edhe nëse dikush mund të thonë është e pa mundur ose pa arritshme të bëhet harmonizimi mes këtyre haditheve, atëherë themi që hadithet të cilat flasin edhe pohojnë që pejgamberi i ka ngritur, këto janë më të sakta, nga se janë më shumë numër. Pastaj Ibn Hajar thotë kultu wala siyama ma'a kathrati al-ahadith al-waridati fi dhalik. Sidomos sot kur kemi këto të bëjnë me faktin që pra numri haditheve që pohojnë edhe legjsojnë ngritjen e durrëve është shumë i madh. Prandaj për kësaj që sqaru më lart arrim në përfundim që gjatë duas është e legjshme, pra është e legjësuar në fen tonë me ngrit durt. E sidomos kur të lutem Allahun që më lëshushi apo do thot për lutje tjera. Madje çu kemi thonë në dersën e kaluam, ngritja e dorës është prej shkaqeve që doja më pranu te Allahu subhanahu wa taala, më marr përgjigje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë inna rabbakum hayyun karim. Vërtet Zoti juaj është i turshëm edhe bujar i madh. Yastahyi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. I vjen turp që kur robi ngrit duart e tij tek ai, pra te Allah subhanahu wa taala me lut që Allah më ia kthyt zbrazura. Pra më zgënjy edhe s'më marr përgjigje. Mirë po që është thamë ngritja, forma ngritjes duarve gjatë istisqas, ose do thot kur njeri është duke ballafaqur me një frikë të madhe, pra që është thamë kur sulmon armiku, ose ndonjë vështirësi të madhe, do në skamje, thatësi, e kështu me radhë, do thot ngritja duarve këtu bëhet shumë më lartë se sa në raste tjera, nga se këtu kemi një kërkesë më të madhe, në një gjendje më të vështirë. Edhe pejgamberi i ka ngritur shumë duart që është e kuptuar më lart. Kurse do thonë në raste tjera që është shpjeguar më lart, ngritja e duarve bëhet vetëm në nivel të supeve. Kështu pra punojna edhe do thotë i marrëm gjitha hadithet edhe punojna me to. Do thotë kur bëhet harmonizimi dhe bashkimi mes haditheve, e mira e kësaj është se me çdo hadith pejgamberi na punojnë. Nëse shkojnë edhe thonë një hadith është më i saktë se sa tjetri, ose me njërin do të më punu me tjetrin, atëherë kjo i bie që me një pjesë të haditheve, pra të punuarit me to hadithe do thotë të mos ta marrin parasysh, kjo nuk është mirë. Po për këtë arsye, pra mendimi më i saktë është që harmonizimi me këtyre haditheve bëhet këtë mënyrë. Do thotë që gjatë istisqas ose kur ka vështirësi dhe frikë të madhe, pejgamberi sa i ka ngrit duart shumë lart, kurse në raste tjera i ka ngrit do thotë në nivel supeve. Edhe është pohu i vetë Enes ibn Malikut radhiyallahu anhu. Në një hadith tjetër ka thonë anë Nabii sallallahu alaihi wasallam itasqa fa ashara bi dhahri kaffayhi ila as-sama. Pejgamberi në një rast ka kërkuar për Allahut me lëshushi, thotë edhe ka vënë me shenjë, pra i ka kthy shuplakat, shpinët e shuplakave deri te qiellit. Hadithën transmeton Muslimi. Prandaj
Këtu në këtë hadith kemi pra sinjale dhe shenjë që këtë teprimi në ngritjen e duarve është, do thotë, në rastet kur ka thatësi të mëdha. Do thotë nuk ka ra shinje kohë gjatë e kështu me radhë. Prandaj Sheikhul Islami, Allahu mëshiroft, thotë pra Ibn Taymija, inna ma huwa li shiddati ar-rafi in hanat yadahu ose yaduhu fasarat kaffuhu mimma yali as-sama li shiddati ar-raf la qasda li dhalika kama jaa annahu rafa'ahuma hidha wajhihi. Thon këto hadithe kur po thuhet se pejgamberi ka ngrit shumë duart, edhe do thotë shpina e duarve ka shku ka qielli, thotë nuk e ka bërë qëllimisht pejgamberi sa. Mirë, po për shkak se e ka lut shumë Allahun edhe i ka ngrit duart, po pa qëllim, do thotë duart janë kthy ose shuplakat e duarve mbretësia atyre u kthy ka tokën, ose do thotë shpina e tyre ka qielli. Ka se dhe në disa raste, pra e lexuam hadithe më lart, pejgamberi sa thotë kur është lut për istisqa, duart i ka kthy ka fytyra. Këtë mirë, po i ka ngrit duart më lart, edhe ka kthy ka fytyra. Pastaj qysh e kuptuam deri tash pra ato format ose llojet e duas, sa i përket ngritjes duarve, po mos ngritjes duarve, janë 3 dhe këto sqaron Sheikhu Taymija, Allahu mëshiroft, në një vend thotë rafu al-yadaini fi du'a la thalathati aqsam. Ngritja e duarve gjatë duas i ka 3 formë, 3 lloje ose 3 kategori. El-qismu al-awwalu ma waradat bihi as-sunnah. Mi ngrit duart aty ku është ka ardhur suneti i pejgamberit. Fa hadha zahirun annahu yusannu fihi ar-raf. Këto thotë është e kuptueshme që në këto vende është e lehtëshme e lehtësuar ngritën duart. Mithlu du'a al-istisqa, si është duaja e kërkimit shiut. Wa du'a al-safa wal marwa, ose duaja në safa wal marwa, pa ata që bajnë umra ose hajj, wa fi arafa ose në arafat. El-qismu thani ma warada fihi adamu ar-raf. Gjendja e dytë ose kategoria e dytë e duave është ku është vërtetuar është pohu që pejgamberi nuk i ka ngrit duart gjatë duas. Mithlu du'a fi s-salah, çështë janë duat që i ka bërë pejgamberi në namaz. O të shëhud e l'akhir edhe në të shëhudin e fundit. Pa pejgamberi nuk i ka ngrit duart, mirë pa ka lutë Allahun me gjesht drejtuar ka kibla. Sot edhe këto nuk lejohet me ngrit duart. Wal qismu thalithu ma lam yarid fihi ar-raf wala adam ar-raf. Lloji i tretë i duave është ato dua që nuk është pohu, në hadith nuk u përmend që pejgamberi i ka ngrit duart apo nuk i ka ngrit duart. Asnjë as tjetër. Fa hadha al-aslu fihi anna min adabi ad-du'a an yarfa al-insanu yadayhi. Në këto raste thot në esencë, në origjinë mund të thonë që njeriu do thot për rregulla e duas është që ai mi ngrit duart gjatë lutjes tij. Pastaj kur ti ngritim duart, pra në duan gjatë lutjeve tona, gjatë duave tona, kjo është edhe një formë e përuljes në shtrimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pra që te në shtronë edhe për ullë vetën tonë, pra të regon atë varfrinë edhe nevojën tonë për Allahun subhanahu wa taala. Pra për Allahun, për Zotin tonë, i cili është bojor dhe fisnik. Edhe kjo pastaj bëhet shkak që dua jote me marr përgjigje. Pra sikur ai lypse që e shtrin dorën edhe kërkon për njerëzve, ti e shtrin dorën edhe kërkon për Allah. Pra e nështronë për ullë vetën tonë për Allah, të kërkon për tina me nështrim edhe për ullje. Prandaj kjo bëhet shkak që lutja jote me marr përgjigje. Prandaj Sefarini, Allahu mëshiroft, kur e shpjegon këto thotë qala ulama inna ma shuri'a rafu al-yadaini fi ad-du'a li ziyadati at-tadhallul. Fa yajtami'u lil insani ahwalu ad-darra'ati fi maqam al-ubudiyya. Po dietarët kanë sqaruar, ka thënë që arsyeja pse është lehtësuar ngritja e durrëve gjatë duas është se thotë këtu kemi për ulje shtesë. Po kur ti i ngrit duart tua gjatë lutjes tonë, i përulesh edhe më shumë Allahu subhanahu wa taala, i nështrohesh edhe më shumë, e tregon edhe më shumë atë varfrinë edhe nevojën tonë për Allahun, për çdo gjë që ke nevojë. Prandaj thotë në këtë formë të njeriu bën bashkë gjitha ato gjendjet përmes cilave, pra në këtë pozitë të adhurimit që është duaja, këtë nivel të adhurimit që është duaja, thotë bashkohen ai të gjitha nivelet ose gjendjet e përuljes edhe nështrimit. Thotë wa aidan, gjithashtu mund të thuhet këtu, fa inna al-'abda rubbama 'ajaza 'an iqadhi qalbihi min al-ghafla. Thotë ka mundësi që njeriu më tregu mos më ka një aft me ngjall zemrën e tij prej shkujdesit. Pra prej përgjumjes.
Do nuk mundet vetë me arrit këto. Walahu qudratun ala harakati al-yadi wal lisani fihima. Mirë po është në mundësinë e njeriu të me lëviz durt edhe do thot gjuhën e tina. Fa kana dhalika wasilatan ila khushu'il qalb. Prandaj thot kur i ngrit durt edhe fillon me lut Allah subhanahu wa taala, atëherë kjo bëhet si mjet ose shkak rrugë për meselës, pra edhe zemra e tij pastaj përjeton në shtrim edhe për ulje, qetësi. Edhe fillon do thot zgjohet, fillon të kthehet ka Allah subhanahu wa taala. Wa qad qalu harakatu dhawahiri tujibu barakati sarairi. Edhe dietarët kanë thënë të kaluame që lëvizjet e jashtme, gjymtyrë ose organeve tona të jashtme bëhen shkak ose rezultojnë që do thot me arrit bereqeti ose mos gjuhë dhe me pas bereqeti edhe organet e mbrapsht, por për qëllim është për zemrën. Wa huwa nadhiru raf'i as-sababati fi tashahhud as-salah. Të ngjajshëm me këto mund të themi edhe kur do thot besimtari ngrit gishtin e tij gjatë të shahudit, uljes namaz, kur të lutë Allahun. Pse ngritëm gishtin? Thot fe yuwahhidu al-janan wa yutarjimu al-lisan wa tuzakkihi al-arkan. Në këtë mënyrë thot njeriu e njëson Allahun subhanahu wa taala me zemrën e tij. Thot pastaj këto e përkthen pra gjuha e tij edhe do thotë përforcon edhe më shumë, edhe shton edhe më shumë gjymtyrët e tij. Pra edhe me gishtin e tij tregon do thotë atë dëshminë për njohshmërinë e Allahut subhanahu wa taala. Kjo temë inshallah vazhdon. Janë edhe disa çështje të rëndësishme që kanë të bëjnë me ngritjen e duarve gjatë duas, e për këto inshallah vazhdojnë derisa të ardhshme. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.